6 mars 1521, eksploratori portugez Ferdinand Magellan së bashku me ekuipazhin e tij arrin të zbulojë Guamin, i cili ishte një ishull në Oqeanin Paqësor. 6 mars 1853, Itali, në Venetik u shfaq për herë të parë premiera e operës La Traviata e kompozitorit të njohur italian Giuseppe Verdi. 6 mars 1869, kimisti dhe shpikësi rus Dmitri Ivanovich Mendelejev paraqiti sistemin periodik të elementëve kimik nëpërmjet një tabele që sot njihet si tabela e Mendelejevit. 6 mars 1899, Gjermani, firma e prodhimit të produkteve farmaceutike Bayern AG bëri regjistrimin e aspirinës si produkt të mbrojtur. 6 mars 1957, shteti i Ganës arriti të shkëputet përfundimisht nga Britania e Madhe dhe të shpallë pavarësinë e vendit. 6 mars 1967, vajza e Stalinit, Svetlana Alilieva, kërkoi strehim politik në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në New Delhi në Indi. 6 mars 1992, në zonën e Mostar shënohet konflikti i parë armatosur me serbëve, kroatëve dhe bosnjakëve. 6 mars 1997, Britani e Madhe, piktura e njohur e Pablo Picasso's Koka e gruas u grabit në një galeri në qytetin e Londrës, ajo u gjetë vetëm një javë më vonë. 6 mars 1998, Kosovë, unda nga jeta në prekaza dhe mjasharia njët si një ndër themeluesi dhe udhëheqësit më të mëdhenjtë UÇK-s. 6 mars 1475, Itali, ka lindur në qytetin e Romës skulptori, piktori dhe arkitekti i njohur italian Michelangelo Buonarroti. 6 mars 1926, ka lindur në qytetin e Korçës aktoria e njohur shqiptare Violeta Manushi, e cila ka spikatur me rolet e saj në teatr dhe kinematografi. 6 mars 1928, Kolumbi, ka lindur në zonën e Aracata Magdalena shkrimtari kolumbian me famë botërore Gabriel Garcia Marquez. 6 mars 1972, Shtetet e Bashkuara, ka lindur në zonën e New Jersey basketbollisti i njohur amerikan Shaq O'Neal.